16 vite më parë skuadra e Gnatjas militante në kategorinë superiore. Duhet të kalonin më shumë se një dekad e gjysëm që kjo skuadrë të rikthesh se rishë në elitën e futbolit shqiptar. Klubi i qytetë të Rogozhinës zhvilloj një sezon shumë të mirë në kategorinë e parë, ku ishte pjesë e grupit B duke siguruar në gjitje në elitën e futbolit shqiptarë dy javë para fundit. Trajnjeri e Gnatjas Gugash Magani u shprem një afti lumëtur për këtë arritje edhe pse kishtë shumë skepticizom kura i mori drejtimin e ekipit. Kjo është hera e dytë që tekniku Pelqinas në gjitë një ekip nga kategoria e parë në Super League, pasi më parë e ka bërë të një të një edhe me besën e kavajës. Kjo është eksperienca e dytë nga drurit parë që naturisht e korizojme, e korizojme me darin e superiore dhe për mua është një të shkave qantë, një, një skuadrë që që në duke duke shmë deste, i ka dhënë leksion të gjithë skuadrëve të, të grupit pra dhe të gjithë skuadrët këtë rujës parë, i ka dhënë leksion në fushë dhe kemi mënitur gjithë shka. Tekniku Magani u se sezoni i ri du të gjejë e gnatjan me stadium të ri, dhe se kjo është një projekt të gjendë, ekipi i ti nuk do tjetë kalimtar në Superligë, por do të ndërtoj një skuadrë për të arritur objektiva madhorë. Projekti a fatë gjatë konsiston në dërtimin pra në, në ambicin që ka presidenti, përsa i përket pjesës infrastrukturës për dhe skuadrës që mos jemi shëtitës në kadruin superior. Kapiteni i ekipit Ndritëshim Shtubina tha se ishte para gjukuar kur kishtë ardhur të kegnatja, por koha të regoj të kundërtën. Besa ishin futbolin në rrujnë gjanët shpejtë dhe të mdrejtën mund ka marrë mali me lusë ligë, sepse kam pas shumë vitë aty, Por gjithse si kemë arritë qëllimit dhe jam i lumë të për këtë gjo. Unë normal që i vlaznia është gjithmonë morë në zemën teme, gjithë ku shka asë gjithë të vetë janë sport, dut, nuk do të të që du të më i nadun me, me drejtusat ose me shokët e skuadës. Gjithse si karriera e me ka e të mirë, dhe të thëmë, sepse jam mundu me lanë gjithë maksimumin. Në është të njëzit për edhe të moshë, por gjithse si unë do të tërgojë në tarë në sesi.